Mirë se erdhë të ndërruar shukues, jemi në transmitim të drejt për drejt, jemi zhvendosur në këndin e intervjistë së mbromje, sa po është bashkuar me mua në studio, zodi Lefter Malishi, deputeti ku vëndit, më mbroma, mirë se erdhë. Mirë mbroma dhe këmesi. Majoranca kaloi ndryshimet në kodin penal, apo jo? Po, sot më rrëth Komisioni Sigurisë Kontare. Po. Edhe me... Eri, ju nuk ishi dakord vetëm për hyrje në fushi para zgjedeve të 30 qërëshorit, apo në total? Në diskutimin tim, unë kam qenë dakord në parim, pasi u bë vite, që përdore të dhunë dhe i bluzëve të bardha, dhe i punojëzve të policisë, në aktivitete sportive, po kështu ndaj medjave dhe kudohë, kushtu do që ku është në shërbim në kryet të detyrës, qoftë në interesa publike po dhe në interesa shtetërore, por unë jam dhe që kjo të kryesh, ose të edhe të ishe kryer, okay. por me qenë se ne jemi para datës 30 qeshorë, kundër shtova dhe i tha që kjo du të ju në fuqim bazë 30 qeshorit, për shkak se ne presim zgjedhjet si pas mazhoranzës të cilat thonë që do të bënë së zbënë, ndërko që unë jam një gjendë, gjendë, ndërëzërat, jë them që në 30 qeshorë nuk do të bënë zgjedhjet, por edhe nëse do të bënë zgjedjet, do të ketë probleme që unë besoj do të këtë dhe përplasje dhe atëre politika do të jetë fajtor e dy, pa, e dy palve dhe në rrasës do këtë viktima, mm -hmm. shpresoj që mos të ketë, por kjo do t i pasohet të dy palve, mazhoranca do akuzoj opozitën, opozita mazhorancën e gjithë me radhë. Ndërkohë që unë jam mëse i binu që në trijet qeshor nuk bëhen zgjedit për disa rësue. Si fsyet. do të pamëndësohen me një marveshje politike? Unë, unë që po ju flasë e njofë mirë situatën mm -hmm. politike, por të rendin Shqipëri, unë vinë nga radhët e polici shtetit, drejtus policie në veri dhe në jukë për 8 vjetë, kam qenë kuretar një si e vendore në zorë më të madhe të beradit dhe deputet për erë të dytë, antare Komisioni Sigurisë Komtare, që një proces të jeti regull të zgjedhor, do thot të ketë ku dështar dhe rival, mos arrojmë që drejta një në 30 një bashki kandidat pa rival, dërko dhe të tjerët për të rriqen, ose dhe në ato 29 bashki apo 30 bashki që ka rival janë të partive të dobda, të cilat është e pa konkurimi dhe gara reale, edhe një ndeshje sporti, edhe një ndeshje tjetër, gjithë një ke rival përbavë. Dhe së dyti, dhe nga hana e rendit e shë, e managjimit e situatës është pa mundur për shkak sepse unë si antari Komisioni Sigurisë Komtare kemi qenë në disa dritori policie, por duke ardhur dhe nga i profesion kam bërë pjëtje. Për shëmë, marim qarku berat. Qarku berat ka gjithsej 400 policë në strukturë, ndërko që ke 380 centra votimi ngellen 20 policë të thotë që dy grupe të gatshme kënë gjithë qarkun beratit, ndërko që opozita që në orën e parët të mëngjezit mund të lejë porosi që në gjithë që në votimit të kryon incidente apo konflikte. Uhum. Dhe ka të pa mundur vendosin e rendit në këto në këto situatën, ndërkoj që unë kam deklaruar që në njëzët e ca bashki që ka djatha bashkë me lësejnë, është e pa mundur të benzjetet, në veri është e pa mundur të benzjetet, këtu në kamzë është e pa mundur të benzjetet, në skrapar është e pa mundur bezgje, por edhe këtu në Tiran edhe në zonat e tira të ujë të jugu do të ketë probleme në disa zona dhe kështu që zgjede do të tjenë cungora, uroj që mos të ketë konflikte, që mund të vendë deri në përplasje civile dhe deri në, deri në edhe në eliminim fizik, gje që fajtor do të ngjerit politika e të dy krave. po më mendoj që kjo është një arogancë ose një matë forë që me disë më gjuranzës dhe opozitës, me ndoj dhe shpesoj që dhe faktori nërkomtar, por edhe faktori brëndshëm, të ullin të dy palet dhe të arjet një marveshje në interes një, të publikut. Tani, për pak dit një sfushata elektorale dhe duke që partijat socialiste nuk po tërhiqe dhe do ta të anisa të, kur mund të vi kjo, kjo marveshje në mes të fushatës? Atere, unë me ndoj që kjo marveshje mund të vi dhe javle partë të gjeshorit, edhe mes fushatës, por mund të vi edhe pas fushatës, por nuk do tjetë mirë që të ketë pasoja vëndi pra për të reguar, po themi në në këtë të figurativ muskuit, opozita me mazhorancën. Unë jam i bindur që zgjedit nuk bëhen, dhe po u bëhen, do të këtë probleme me pasoja dhe do të ri për sëritin. Kam bindin që do të këtë një marveshje me rolin dërkomtare, apo të palve... Që të pranojnë kushtet e opozitës, thoni ju, apo... Base kushtet opozita i ka të shumë më të mëdhaja, por do, do gjendet një emesme me 22 palve dhe unë kam një besim që do të arjetë marveshje. E qartë. Se s'ka rrug tjetër. E qartë. Edhe para shikoni zje e para koshme, abejo? Dhe edhe zje parakoshme, do jemi bindur, mund të bëhen zje lokale, në një ko, që a fati është derin 3 shtator, uh -huh. sepse me kodin zjedhor derin 3 muj mund të shtuja në zjedhjet uh -huh. lokale, por zjedhe përgjishme mund të bëhen në të njëtin ko, po mund të bëhen edhe në marsin të, të verën tjetër. Nëse do të shkoni në zjedhjet parakoshme, kush do i fiton dhe? me ndoni Ate di vota e poplit, varet nga kandidatet, varet edhe nga kjo sistemi korruptuar, sepse këta nuk duen që të ndryshoj sistemi, këta e kanë qurë komisionin gjasme me opozitën e rejë në parlament, opozita është në rrugë, pa vërsi e janë deputetet e opozitës, aktualisht i pa kritik me qeverin, kritik me drejtimin e opozitës, sepse unë janë për një frym bashkimit e kë opozita, gje që mungon, por unë mendoj që në, si do jetë sistemi elektoral nëse duon të ndryshoj, që po të duon e për dy dy të ndryshoj sistemi elektoral, por në që se do jetë ky sistemi elektoral të cilve interesojnë të dy kretarës, si jo pozidus dhe mazhoranzës, ky sistemi korruptuar, pra nda janë këto pasoja politike për dëndin, mm -hmm. atëhere jam i bindur që a, do fitoj ajo force politike që do ketë kandidatët më të mirë, ndërko që mosarojmë që edhe mazhoranza që ka marrë tepsin, me fjerë dhe mazhoranca ka problemet të brëndshme, më kujtonë mandatin e dytë partisë demokratike, ku kishtë një arrogancë të drejtuzve të institucionëve, kishtë një arrogancë në qeverisje, kishtë një pak nëjsi në bazë, dhe jam e bindu që nuk ka shmea ajo fuqie mazhorancës si që ka qenë, Në vitin, në vitin 2017 kërë u bënë zgjerët, përshkak se kede pak nësi, ke pak, pak nësi ministrat të cilat e larguar dhe e vendos disa ministrat që s'kan lidhje me partinë socialiste, po kjo pak nësi shprejt nësë në bazë edhe në dretim edhe në fushat, po këshu kede disa pak nësi tjera, disa grupe kriminale që dhe i kanë shërbyrë se qeveria sot janë në hekura përshkak të denuncimeve apo të vebra penale që kanë kujrë, apo dhe të ambasatës amerikane, apo dhe të, dhe të tjerve. Kështu që situata nuk ka shakje mirë, këtu do varet vetëm nga... Pra ke një mosbesim, publiku ka një mosbesim edhe të kopozita dhe të majoranca për shkak të thi sistemi elektoral. Gara do tjetë shumë e fort. Kur do gjithë benzë gjithë, gara do tjetë e fort dhe do të ndajnë me një apo dy mandate. Tani, qëfar komendi keni ju për protestat që ka bërë opozita deri më tani në këta aksion afro, afro tremujor mujor në, në rrugë? Oh. Opozita është me Protestat të drejtën... Protestat e fundit në fakt kanë qënë më, më të tensionuara. Opozita është në drejtën e vetë. Unë si ishtë drejtus policie, me fjallë jam kundra dhunës në policisë, kundra dhunës në e por dhe kundra dhunës në e qytetarve. Pra ka pas një dhunë të dyfisht, pra kemi pas një gazë lësë qëllë si unë jam kundra përdorimin gazit, sa jo vetëm protestusit, që janë lotuar apo janë lënduar, por edhe banorët rrëth 300 metra po 500 metra në distancë. Ndërko kemë pas edhe një dhunë, unë kam që një pari nga deputetët që kam reaguar për ndalimin e palishën të sekretarë organizativë Zotit Dolapi dhe i kam përthikre Ministrit për lirimin e me njëshën sepse u pa me zanë dhe figur dhuna ishte hetepërt edhe ndalimi ishte jashtë gjithë kornizave ligjore edhe reagimi ishte edhe i minisi dhe i kërminisi të i me njërshmë të kërkuar për veprimet dhe ka filluar një tim mm -hmm. dhe i që përdorën dhunë. Shqy që Besoj që situata po agravot, data i sepes është një protest tjetër, me fjellë sa po vijen dhe po shtohet me fjellë kjo revolta. Revolta për mësarëm një gje që nuk eshtë akoma jo frym e madhe, përshka këti shgjënjimi gjithë e mund, sepse unë edhe brenda socializë ka shgjënjim, me fjellë por nuk ka një revolt ose një ngritje, këshu që besoj që diçka shka dovej drejt një zgjidhje, drejt një ndryrje, drejt një bashkëpunimi, drejt një marveshje për interesat e vendritë. Shumë është diskutuar se sa e ka masën me vete opozita që sot proteston në, në rrugë. E ka? Si pas jush? Për mua nuk e ka masën, akoma nuk është. Unë e kam thënë që opozita është drejt fitores, nëse do të kishtë e frymë në i bashkimit masë. Unë jam me bashkimin e masë atë që beri lider i berisha në 2005-ën, mm -hmm. i cili bashkojt i gjithë faktorët politikë, sepse ne kishim pëdërën e gjenës polos të ndarë, kishim e disat të tjertë pak në agjë, që i bashkojt gjithë dhe shojt drejt fitores të djathën që asë që nuk e me ndonëte që pas të nësë shtazë mund të fiton të djatha. Aktualisht kemi të shgënjua në partijet demokratike, figurat të mëdhaja të partijet demokratike, si Zonja Topali, Zoti Bode, Bregu, Patozi e Shëndar tani, e shumë të tjerë, me fjallë, dhe unë jam për një bashkim të madhë, unë jam dhe për bashkim në atyre deputetve që ata nuk përfajsojnë opozit në re, opozita e në rrugë, por jam edhe për bashkimin e gjitha vlerave në mënyrë që të vjetë drejtë fitore, së pa bashkim nuk ka fitore, por e njëta situatë ndodhë edhe të mazhoranca, pra kemi pavarësi se nuk kanë ngritur uh, kokë, po kemi zotin Gjafa, kemi zotin Bushati, kemi disa deputetë të vjetër, edhe këta që ikën si ministra janë të pak naqë se ne i shikojmë në reagimet e brëndshme në kafet e parlamentit shqiptar. Pra situatat e të duja dhë dhë kampet politike, është me fjellë, me keqare du të them që është në krizë dhe prandaj përplasja dhe ndeshja, se në qovë se Rama do të kishtë siguri në fitore, Rama të shonë vëndin në zgjedhje. Por, akoma nuk ka të sigurin se se bashkimi dhe kësë sistem, për dhe lësë drejtë njeri u qamë e gjithë me radhë, bishtat me fjellë qojnë me fjellë në rritjen e mandateve të e, opozitës. Por shumë, marim rastin e fjerit, po marim votat e 2017, nuk po themi që janë të nuk po them që janë të blera, po them votat reale. Po të bashkohet lësia, qamët edhe edhe partia demokratike, 90 dhjetë mandate që ka partia socialiste, kalonë në nëndë dhe këta kalonë në 7 së bashku. Po këshu mundohen dhe në Tiran, 2 mandate ime në Tiran, një mandat ime në shkodrë, mëra dhe gara do tjetër reale, se me 7 e katër mandate fitoj uh, partia socialiste, mos arrojmë që kishtë një sajmir të, të eri shumë të fort, kishtë kuretar partia socialiste, tani është në netim dhe nuk ka të fuqin e dur, mos, ar, mos arrojmë që kishtë një fatë mirë gjafë shumë të fort, me gjithë lidhet që kishte, një bushat në shkodër për sëri, e shumë e shumë faktor tjerë, një arben shuko që që drejtojnë për gjithë mjë burgjeve, që sot është në netim për që është faktor në lushnje, kemi ndokat që u futu në burg, për dhe të janë faktor atje, për janë në disa eksponent të krimit, që nuk është mirë, po që kjo politikë e korruptuar për shkak të ti sistemi, më bështeten edhe të këtatë fort, që nuk është në interes në të mirë të vëndit. Hetimi i dosjeve, si kurse 3, 3, 9, 8, 4, që janë shumë diskutuar sot, qëfar do të sjellë? Atere, këto ka ndalë përgjime, i ka dhe në zërja Amerikës, ka janë dosjet në prokurori, nuk ka filluar timi e timive në tani është që është tirur i shkretari bashkis, por unë ngullë kem dhe them, nga vitin 90, ndjetë, dhe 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 e fundit, po dhe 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 e agravuar, por dhe forësat tjera kanë qenë. Pra ndaj unë kam këmgullur që kësë sistem duhet nëshuar sa më parë, duhet me lisa të apra ose sistem majoritar. E kam thënë edhe në kuvandin e Shqipërisë, por e në disa media. Sistem majoritar i pasër, jo me 120 zona, se po tjetë me 120 mandate, me 100 zona, mm -hmm. me 120 mandate për sëri ke me felë si shë nëdhi rasit dushkut apo rasit tjera kurse me 100 zona band përbale e pa mundur që një deputet fitoj sa do i pasur tjetë, sa do me të fortë në bështetet, sepse në një zonë ke 60 qendra votimi dhe votojnë gjithsej në 25.000 apo 30.000 votus, një deputet dhe me 12.000 dhe me 15.000. Në gjithdo që votimi mund të joshës 5.000 dhe me 15.000 votus, në gjithdo që në votimi vete 800 dhe 1.000. Eshe pa mundu të i rëmbesh një njëri u që ka vota në popull, që ka më e në popull të i rëmbesh mandatin. Kurse në 600 qëndra votimi, si që është për shëmull Berati, dërko që Tirana ka 1.000 sa votimi, në 600 qëndra votimi në 10 vota me 6.000 vota me një mandat. Po një mandat e me Berat, një mandat e me në Firë, dynë Tiran, një shkodër, ka është qeveria, ka është majoranca dhe ka është fitorja. Pra ndaj, unë jam për i sistem majoritar që deputetit jetë i poblit. Mosë sarën një gjë, të gjithë e di, me ju si gazetar, edhe publiku e di, deputeti është përbërë. Deputeti është bërë me roli deputetit ka ikur, vetëm gridorën, uldorën, rrërësh më skuetajt partisë, dhe nuk përvajson interesat. Vetëm i pari i qarkut, kushë i parin në zdoj qarkë, a i është minister, a drejton partin, a i të mira, investime, apo vëdhe kandidatët për kretar bashkia. <coughs> dhe kandidatët për kretar bashkia që vuri tani partia socialiste është për të vendur të kokë, nuk i ka zhjodhë baza, i ka zhjodhë deputetet, i ka zhjodhë interesat klienteliste të njerëzve me favore apo oligarkët, dhe edhe rama është shumë në frik tani dhe me këta kandidat që ka dhenë për kretar bashkia. Unë për shukaj qarkur e beratit, po futu në shërë në në, në kuqovë, kandidatët njeri me tjetin, dhe i sa njeri vajti dhe në stres që ishte kandidat të kryetarë përse i rrethit, vajti kalojnë në stres, desh mbyti dhe vetën. To janë pasoja me fjalë që i kanë zirë kylloj sistemi i kalbur politik elektoral. Sa vlerësoni si alternativ bindjen demokratike të astrit pëtozit? Në të gjitha bisedat që kam bërë, unë kam thënë që vlerësoj tre lider. Pra lider Ilir Meta, lider Sali Berisha dhe lider Edi Rama. Pra lider politik që drejtojnë forcat politike. Dhe, jo, dhe që kanë vazhdo me fel, ka filluar ngritjen, ka filluar ngritjen, por akome nuk është në ato performansat e leadershipit, për shkak këtë edhe të partisë madhe. Por këta janë dhe unë, ju, patozi është si që punet topit, unë kam respekt për patozi, ju rojë suksese, por që ti është lider, du t'i shumë i fort, du të shë organi organizuës luftarak, drejtu i si zoti, me fe du t'i kështë gjitha potencialet. Kryoj dhe topi, ishë presidentë e Republikës, no. parti, kryoj dhe, dhe blushi, shumë njëri, zgjuar, ledzon shumë, andekte, kryoj në puna, me fjerë do shumë vullnet, do shumë kuraje, që të marrë votat, unë për shumë jam një ndëra ta që e them publikisht, ku do që kam lëvizru, në lëviz një mandat deputeti, ose katër komuna në partia socialiste, partia demokratike, gjithë e më radhë, unë lëviz në sikron me njerëzit që më bështesin, por kjo do shumë vullnet. Në një debat i thashtë të ndërurit Fatos Lubonja, se filloj edhe Lefter Malik i thashtë si ata deputetet tjerë ta që dalin tha josh një njërës dhe të Dhe unë e kundushtova, provoj e njërë, ikë më beratë, qiko që farë ndryshime shkam berë si kryetar komune, që farë kam berë si deputet, si u vete njërësve, si më bështesë, unë s'kam bizneset thashtë, por do shumë punë, do shumë lodhe dhe do shumë mund që ti bërsh njërzit për vete. Duhet t'i shi thirë si ta, t'i takosh, t'u apësh telefonin, t'u vesh në spitalet, t'i dimosh problemet t'i kanë, t'i gjitha mërat. Po kjo do një vullnet, do një gudzim, do një kurajo. Gje që këta që flasim bukur, gjë që këta që kërkojnë edhe krijojnë parti e kanë të pamundur me fjalë që të menaxhojnë dhe të jenë faktor. U bë lirë me ta faktor sepse vet vullneti i tij, guximi Kurajo bëri që na katër deputet, na pesë deputet partin në LSI, se çojnë 18 deputet, ndërkohë që të dyja partit në 2017 mos harrojmë që e goditëm rënd LS-in dhe prapë mbijetoi me 18 deputet. Që ti lider duhet të kesh disa cilësi të forta, drejtuese, menaxhuese, organizuese dhe ti jesh tep luftarak përballë këtyre kapeve të mëdha. Tani, ju keni zënë vëndin e opozitës në, në, në parlament. Sa e përfajsoni realisht ju atë dhe sa i bëni opozitë këse e mazhoranta? Unë nuk kam zënë vëndin, jam të në listën e partijës demokratike, e rasti veçantë, sepse unë kam thënë, unë kam qenë në drejtori për gjishëmi, burgjeve, është shë rasti veçantë timi që për këti i pak në që e kam thënë. Unë jam deputet i pavaru, nuk pranova të isha asme opozitën e re që është kryuar aty, asme mazhoranta, jam deputet i pavaru, kritik në qeverisë dhe kritik në drejtimit dhe frimës bashkëpunimit të, sigurisht që unë do të mbaj një anë politike në momentin e një bashkëpunimit dhe momentin e zgjedeve, pra dhe kam thënë që ku do që t'jem unë, nëse unë do t'jem djatha së fitonë Berati dhe Kuqovën e djatha, nëse unë do t'jem majta së fitonë të majtët Berati dhe Kuqovën, Kjo përshka, kjo përmburje, po për të ka angajime vëdëmija në qarkun e Beratit, si kryetari komunës sotla, të la komunën me madhe me 12.000 që është faktor në nëzjerin e kryetarit bashkisë Beratit, se qyteti e djatha me të majtën gjithë kanë dalë barazim me shumë pak vota plus minus, ndërkohë që pushteti lokale ka LSI aty bashkë me të djathë, në Berat dhe lufta do të jetë shumë reale, ndërkohë nga Kuqova unë i kam dhe në provat të gjitha këto komunat, të trea komunat që janë këthyër, që janë bashkoj që këtë Kuqovës, unë i këtheva për e të parë nga, nga pësë në Parti Demokratike që së ndodhë në njerë. Dhe kjo ndodhë për shkak të këti bashkëpunimi dhe për shkak të këtyre më dhe, dhe për shkak të këtyre levizjeve që unë kam bërë në atë zonë. Hyqyun, me vedie që nuk do rini gjatë? Unë hyra me vedie dhe me një knajsit madhe, vajtë ja ka të zoti, dhe shumë, sepse unë uh, ishe i treti në listën e partizë më këti, gjithin e treti kam qënë, i treti i dhash edhe në 2009 dhe në mandatin fitus, mandatin 7-10 dhe, dhe pasajrë erdi lësia që u kruaj qeveria, i treti më lanë përsëri... të I treti më, më lanë 2013-ën, me e fjallu më përsëri luftova dhe dola shumë i në zonat e mija, por dy mandat e berat, kurse kësëra dhe më lanë përsëri të tretin, nuk do pranoja, me e fjallu, por, fati duke të zbritu shkallët, firmosa të isha i treti, pse vajta deputetu? Unë jam i bindur të gjithë thonë aty që dorim dhe rritë 2021. Unë s'kam bindur që rritë dhe 2021, unë jam i gatë qëmë për interesat vëndit dhe të anita lë mandatin, ashtu si që kam deklaruar më duke se të ora njës, kam deklaruar që dorëzoj mandatin që ose benë zjetë regullë dhe tretë gjëshorë, ose në që ose benë, mm. pra të dyja. Unë jam për i marveshë, pra nova deputet, pra nova deputet për të faktorizuar pra njerëzë, për të ngritur zërin, edhe në parlament kanë folu për investime pavarësise si është, për të ngritur zërin, për të qenë i vërtet për balë majorantës, ashtu si që patë e interpellantës me Ministrën Dresis për sistemin e burgjeve, ashtu do të kemi interpellantës së shpetje dhe me Kryeministrin për situatën e rëndë ekonomike, politike, e mërimet nepotike në vend dhe pasiguria në vend. Pra, apo dhe për situatën para zjedhe lokale në kjo se i dhaqoj vendin në zgjedhjet lokale Krati, të jetë shkurtër. Pra tja përshin kontribu sa do i shkurtër? Unë të sa do që tjetë i shkurtër, por e ndje vetën që në qarkun e beratit janë faktorë të jam i bindur dhe, dhe politika më uh, ka, ne, ka nevoj për mua me fjerë. Si për. do të pozicionohesh në zgjedi? Atërë në zgjedi zgje unë uh, po thuj se si shdo javë, shdo të prende, po e kam pas shdo të mërkur, pa. deri para tre javësh, tani një të prende unë vetën bazë, ta kohë me gjithë njërzit, uh -huh. edhe angazhohem në bazë të listave që do dalë për krye bashkak në qarku në Beratit. Pra nëse unë shikoj që krye bashkak në Berat, në atë djatha, shmi mirë se i majti, apo edhe në kuqovë, atërë unë angazhëm gjatës. Nuk do shikoj sh... siglën e partijës? Nuk shikoj siglën e partijës, unë shikoj atë parti që vlerëson atë njerës, atë parti që vlerëson uh, zjetë njerëzit që i shërben publiku. Dhe kështu që do, aty do marrë dhe qëndrimin tim. Aktualisht jam deputet i pavaru, kritik ndaj mazhorancës dhe kritik ndaj drejtimit dhe frymës. Po, a do ju pranojnë më uh, opozitarët që sot janë rrugë, sepse ju i trahtuar. Atere, unë nuk kanë trahtuar njëri, me fjell, unë nuk trahtuar asë të majtë, asë të djathë elektorat, pra unë jam atë elektorat atje, dhe e kam thënë dhe themë që politika ka pas nevoj për mua, dhe në kohë zjedhesh këta interesojnë vetë. Në kohë zjedhesh këta shikojnë kush është faktor dhe benë analizë dhe votave për dhenjen dhe benë kompromise politike. Unë shdo kompromise benë në shërbim të atyre njerëzve për të mbajtë përëmtimet, isha kuretarë komunën në të lakë, na maja me lartë e fshatit tjere shnikë derin lumas, të gjitha rrugët të bera, me brigatë ndërtimi, me bursa për studentët që nuk i jep të jep të arsimi, nërko që unë i dharë si kuretarë komunën, me asambël, me qendra kulture, kanalizime, u i sjedhë gjitha më ratë edhe një qendër për pensionistët. Brenda tre vjetë e ndryshimet të më mëdhaja. Po këshu dhe si deputet rria të kërëministri Berisha të, të dera, deri sa i merja investime, përve si i bende banka bëtrore, përve si i bende fondi zhvillimit, unë i rria ti deri sa të mire investimet dhe po thuaj se dhe në Perondi, dhe në Kuqov, dhe në këto zonat e Beratit, ber ka bërë Me këtë keni ju kontakte nga radhët e opozitës e kanë fjallën sot? Unë kam shumë miqë edhe, edhe nga opozita, dhe nga majoranca, shumë ka me gjithë, me dhe me ishtë deputet ish të opozitus, edhe me ka mirë nga liderit Berisha, mirë nga Zotit Meta, me se... bashkëpunim me, me Zotin Rama, pa është se yra, por mm -hmm. unë jam kritik me Zotin Rama, mënyrën së si për lisht, edhe mënyrën se si po managjon aktualisht, mënyrën se si po e zgjith situatën. Ashtu si që jam kritik edhe me bashkën për frumën e bashkimit, kurse ndaj Zotit Meta dhe Zotit Berisha, imbet e mirë me fjallë për bashkëpunimin me ta. Veproj drejt Partia Demokratike që përja shtoj deputetet e saj që nuk e dojgjën mandatin si Mëslim Murizi, Rudina i darje. Unë nuk jam për përja e deputetve, në basë ata morën vendim edhe të nëzituar, nzit, vetim të nëzituar morën edhe për djekin e mandatet, mm -hmm. sepse aty në parlament, ata shumë bukën mund më mësë fusë që në zgjede të vazhdojnë protesa, por deputet duhet ishin. Edhe një pjesë e tyre e më bërë pishmën në kuptimin e deputetet për dësë. Mëra, ishte edhe një vendim unanimë në on blok në partikë, shtu që... Por un, unë ngelem, unë ngelem e këtë që jam kundra për Sepse, nëse Zoti i do kështë e kaluar majtas, ose Zonja i Darja, apo në i tjetë, do kështë e kaluar majtas atëre po mund të që i për e ashtuar. Por, dheri tani, ata po qëndrojnë zë kritikë Murizit, Zonja i Daria po delë kritikë më shumë e bashën, dhe mua kjo më abit më shumë, mm -hmm. sepse ajo është e bia e a dhe nuk mund tjetë me fjallë ka që kritik. Në basë nuk e di se që mund të ketë në një zhgënjim, të ketë dja tha, në i marveshje me Zotin Patozi, si për fritet, nuk e di se si mund të jetë një. Pa përsi Zotin Patozi jetë kritik me Zotin Rama, por kjo në zitimi shpejt i dhenjës kandidatve dhe muam lë për të dëshuar ose kjo roli, edhe të shikon se si do jetë roli i patozit kur këta të zgjidhin marveshjen dhe ku në qa krau do qëndrojë, do qëndrojëm qëndroj vetëm, se janë të rejgjur disa, Janë të rejtë disa Tore sepse delë të këtë ime që partit e tjera, që këtu janë qine të sa parti, më mm. shumë janë parti se janë deputet të parlament, partit e tjera janë partit të vogla, ti mos, mos arro që po përshikon që deputet të partive që kanë arë tani për të lisës me 30 vota, me 200 vota, sepse ka qenë 30 të tiran, të pa. një në durës, me fjallë që se këshin asë në janë që të vishin njerë deputet. Edhe herë dhe në aty dhe tani disa media dhe po qeshin, me Janë në ndër. Po janë në ndër. Si janë duket që u bëra u bëra deputetët që shmerat kurse unë, se kam me qesh madhe që janë deputet. Me qesh madhe kam mundi shërbej publikut, qof kryetarin si e vendore, por unë dhe drejtues i policisë shtetit që kam qenë në moshën më të re në disa rrethë të Shqipërisë prapë privilegjuar isha. Kështu që kam një besim që do ket një lloj marrëveshje për interesat e vendit dhe vendit të kalojnë në zgjidhje të qeta të ndeshme, por me ndryshim sistemi elektoral dhe me rregulla loja të pastra mos u ndodhin ato akuza dhe kundra ndaj kampeve politike. Me për të parë që do të nëthë, unë falenderoj shumë që të në studio. Ishte e kënajësi. Për ndërë që ku e si shëndrua të minuta live me intervjistën e mbrëmjes, ndajemi të bashkë për sonde në në mirë.